Po ti me di. Edhe kjo gjë të bën me mendu shumë. Po më ka ardhë mirë 5 herë fytyrë, më s'ka dalë asnjë, asnjë. Po. 5 herë më ka ardhë surrat mirë, asnjë s'ka dalë. Për në rri rahat njëri. Edhe Selin e di, e di këtë gjë, prandaj flejnë qetë ato. Si? Selin e di. Çfarë di? Mirin. Për Mirin? Po, edhe prandaj rrinë. Tallemi, bëjmë, kthejmë. Unë di të them që është nda shtëpia në një mënyrë shumë të shëmtuar. Unë malin s'e kam sulmu ndonjëherë për lojën e vet. Dje gjithë kohën Selin ka pa, po, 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 po. Dje? Më ka po, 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 gjithë kohën. More, thosha me veti. Mu pëlqeu loja që bëni dje, i dhash dorën. Kush? Selina. Ah. I dhash dorën për lojën që bëni. Se edhe mas ndarjes që ka bo me Mirin, pavarësisht që më ka sulmu, që më ka kërku falje mrapa, se i kam falun. Po. Jo, po do falje këte ne, tu, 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 okej, tha më fal, tha. Unë mendoj që do na nxjerrte ne. Lojën e nominimit, thu ti? Por, më thash që do na nxjerrte ne. Ah, po ajo jo e di shumë mirë se do dalina. Nuk ka lidhje. E di shumë mirë. Ajo mund të zgjidhte dhe supozohet të na zgjidhte ne që të nxjerrim malin, se ajo malin nuk e do në shtëpi. Nuk është problem për Selin Mali tani, më beso. Ore prap, aq herë sa është zanë me malin, nuk është se... E buzëqeshin prap bashkë. Po mirë mëse nuk kanë hasmëri bashkë, po kanë fjalën, malin mund ta donte jashtë. S'e nxori, preferoi me nxjerrë Inën. Po. Ka bërë lëvizje të bukur. Po, e sipas te pse? Edhe, po. Po ta them, po jo me sa lojtare. Ja. Po pjesën e... E ka përmend me zë të lartë që Mateon me Brikenën nuk i du me i nxjerrë. Po. Po e bash i qarë që me thanë që shif se nuk më intereson Mali dhe Stenaldo. Mm Dhe ne ka nxjerrë vetë ne vetë. Një për tregu që unë kam Po.